Kalaja qytetit e qytetit të gurte dhe këtë sezon të ri turistik ngelet ndër destinacionet e preferuar të turistve vendas dhe të huaj, falblerave historike dhe arkitektonike që ka. Qiftin nga Holanda, Margaret dhe Gjohen, thonë se vizitën në Gjirokaster e organizuan vetëm dhe vetëm për të par nga afer kalan madhështore, pasi e kam par kështjelën e gurt në përmjet fotografive në internet. We came here We... Kemi ardhën nga Holanda. Për para një viti kishim par fotografi të kësaj kalaje në internet, Dhe kjo që arsyeja që vendosëm ta përfshinim në udhëtimin tonë në Shqipëri edhe Gjirokastrën. Nga afër duket më e bukur dhe më shumë mallështore. Jemi informuar për të edhe rreth historisë. Se people are very friendly here. Well, na pëlqen shumë. Kemi vizituar edhe Kalan e Beratit, por kjo duket shumë më e veçantë. Sa po pam fotografit në internet, vendosëm të vinim edhe në Gjirokastër. Veç kalas turistët e huaj, thonë se kanë gjelur të magnitur edhe nga pazari karakteristik. Pazari nga ka befasuar gjithashtu, shumë i bukur, me ndërtesa shumë interesante, dhe rrugët me ka drëmë shumë të bukura dhe shumë të veçanta. Janë më shumë se 10.000 turistë vendas dhe të huaj që e kanë vizituar kalane qytetit të Gjirokastrës që nga filimi i vitit.